problemet e individëve me aftësi ndryshe nuk janë të panjohura. Moszbatimi I ligjit që vjen si pasojë e mungesës së përgjegjshmërisë shton vështirësitë për ta. Problematikat tona janë të njëjta, për të mos thënë që shtohen çdo ditë me papërgjegjshmërinë apo me vështirësitë që na krijohen nëpërmjet moszbatimit të legjislacionit në fuqi. Ne kemi kërkuar dhe kërkojmë nisma të reja për ta përmirësuar legjislacionin, jo më të mbetemi në mosrealizimin dhe moszbatimin e tij në këtë kohë. Kryetari I Shoqatës së Parë dhe Tetraplegjikëve Durrës, Adivie Hoxha, në një intervistë për Adrianet ndalet te problematikat e jetës së përditshme, që duket se ja kanë vështirësuar jo pak jetën këtyre individëve. Rikomisionimi I kësaj kategorie, veçanërisht gjatë kësaj kohe të kushtëzuar nga COVID-19, qëndron në krye të listës duke I penalizuar ata. Si pikë të parë, do përmend një problem që po na del me rivlerësimin, pra me rikomisionimet e paraplegjikëve. Na është thënë që paraplegjikët me status nuk do të rikomisionohen, ndërkohë që ata jo vetëm po rikomisionohen, por komisioni I rivlerësimit po I nxjerr edhe pa grup. E para gjë që na e ka vështirësuar në këtë pandemie, është krijuar një komision në Tiranë ku paraplegjikët nga gjithë Shqipëria do të mbarten dhe të shkojnë në Tiranë. Nuk merret parasysh, mbarten me barrel, a mbarten me gomar, për të mos I menduar këto komoditetet që jo të gjithë I kanë. Kjo është një nga problemet e paraplegjikëve. Komisioni I rivlerësimit I nxjerr pothuajse që të gjithë pa grup, sepse unë duhet ta përmend. Është thënë e zeza në të bardh, 30% e buxhetit do të kursehet nga aftësia e kufizuar, që do të thotë penalizim të para tetraplegjikëve, që do të thotë heqje të statusit të paraplegjikëve. Me mendimin gjasme, do të heqim abuzuesit, abuzuesit vazhdojnë ta marrin pa I hyrë gjë në këmbë dhe penalizohen të gjithë ata përfitues të drejtë të statusit të paraplegjikëve. Shkojnë në kempin e prorë, kalojnë komisionimin e parë, duke I bërë ato komisionimet në online, shkelin e të drejtat e paraplegjikëve, duke I diskriminuar online për t'u bërë qefin dhe për t'u bërë të besueshëm te komisioni, dhe në fund nuk bindemi përgjigja komisionit. Edhe përgjigja në dokument është pa grup. Çfarë ndodh pastaj? Ankimohet në kempin e prorë. Në kempin e prorë duhet paraqitesh detyrimisht. Gjë që është e pamundur për paraplegjikun. Nga gjithë Shqipëria do shkosh në kempin e prorë në Tiranë, se kempi I prorë është vetëm në Tiranë. Dhe ky është një nga problemet më të mëdha që ne e kemi kërkuar, e kemi shprehur si shqetësim edhe në ministri dhe vazhdon e njëjta problematikë. Askush nuk e merr mundimin për të bërë diçka lehtësuese për aftësinë e kufizuar. Ne mezi arritëm që aftësia e kufizuar për paraplegjikët mos shkonin nëpër kempe, po të shkonin vetëm dosjet e tyre nëpërmjet mjekut specialist. Ndërkohë që bëhet kjo si thik në shpinën e paraplegjikëve, si të mos mjaftonin problematikat e tyre, të diagnozave të tyre të rënda, vjen edhe vështirësia e institucioneve që ne kemi besim për të na lehtësuar. Aksesueshmëria mbetet kryefjala e problematikave për para dhe tetraplegjikët në Durrës, ku duket se institucionet nuk e kryen detyrën e tyre. Investimet në infrastrukturë po kryen në shkelje të ligjit përkatës mbi aksesueshmërinë. Po kështu, mungesa e parkimeve të rezervuara për këta individ është një tjetër moszbatim konkret I legjislacionit në fuqi. Pa haruar se pavarësisht se Durrësi u përball brenda një harku të shkurtër kohor me dy momente kritike, fillimisht me tërmetin e fundëntor 2019 e më pas me situatën e krijuar nga koronavirusi, takset nga qytetarët, përfshirë edhe para dhe tetraplegjikët janë paguar një lloj, pas një reduktim apo mbështetje nga autoriteti vendor. Problematik tjetër mbetet aksesueshmëria që ne kemi përmendur dhe do vazhdojmë ta përmendim për sa kohë ajo vazhdon të mos futet në prioritetet të institucioneve vendore apo institucioneve qendrore. Një irritim që më ngjall është inspektoriati I punës dhe shërbimeve sociale, I cili funksionon vetëm si fasadë apo si vend pune për të afërmit e qeveritarëve. Inspektoriati ka detyrë të monitoroj institucionet për zbatimin e ligjeve për aksesueshmëri. Problem tjetër mbetet me institucionet vendore. Ne vazhdojmë të flasim, vazhdojmë të ngrem zërin për problematikat në institucionet vendore. Do flas me gjëra konkrete. Kemi investime në qytetin e Durrësit. Kemi investime në sheshin Pranvera, po bëhet rekonstruksion. Aty ka një moszbatim konkret
të ligjit për aksesueshmërinë, një mosbatim konkret të standardeve për aksesueshmërinë. Dhe ne kemi kërkuar që të jemi pjesë e monitoruesve të investimeve, sepse është e shprehur në ligj, është e shprehur në VKM 1074, ku nuk mund të përdoren investime nga fondi publik për një investim që nuk ka në fokus edhe aftësinë e kufizuar. Tjetër problem mbeten edhe parkimet e rezervuara, gjë që ne i kemi përmendur edhe vazhdojmë t'i përmendim. Unë kam marrë pjesë shumë herë në dëgjesat publike, të mbledhur nga shoqëria civile, por edhe të përdrejt nga Këshilli Bashkiak. E kam ngritur këtë problem edhe vazhdoj ta ngre. Bashkia u bën 6 vjet që ka hyrë në fuqi VKM-ja 1074, pra që në 2015, që i vë si detyrë institucioneve vendore për marrjen për hartimin e planit të masave për zbatimin e ligjit për aksesueshmërinë, edhe akoma nuk kemi një plan masash nga Bashkia e Durrësit. Unë kam sugjeruar konkretisht të paktën të bëhet një plan masash për vendosjen e parkimeve të rezervuara, gjë që kanë dhe një kost më të vogël, se boll po dëgjojmë jo tërmeti, jo pandemia, kur dihet që taksat tona vazhdojnë të paguhen normalisht. Pra pandemia nuk ka kandërprer taksat tona. As tërmetet nuk i ka ndërprer taksat tona. Ato vazhdojnë të mblidhen ashtu. Madje edhe me kryelartësi e shprehin që jemi bashkia shembull. Për çfarë është bashkia shembull? Për të mbledhur taksat apo për të dhënë shërbime dhe për t'i ofruar asaj shërbimin me përgjegjësinë që ju kanë ngarkuar. Një ditë më parë ka startuar zyrtarisht fushata zgjedhore. Për te i dashamirësisë dhe optimizmit, i cili me sa duket nuk ka shtëruar te këta besimthyer, duan hapa konkret që ata ta ndihmin veten të përfaqësuar në shoqëri. Përfaqësuesja e parë e tetraplegjikëve Dursak, Adivie Hoxha, i kërkon të gjithë kandidatëve për deputet të njihen me legjislacionin përpara se të bëjnë premtime si një formë përgjegjshmërie për këtë kategori, e cila kërkon të jap kontributin në çdo fush, duke qenë jo të përjashtuar, por rektor për një qytet gjithëpërfshirës. Unë nuk desha në fakt të them sugjerimet, sepse nuk dua ti përgatisun, po dua që ata të jenë të përgatitur për pjesën në aftësisë së kufizuar. Të paktën ata të njohin terminologjinë në të shprehur dhe të mos diskriminojnë me fjalë fyese apo denigruese për aftësinë e kufizuar. Pa diskutim do të them edhe këtë pjesën që të njohin të paktën legjislacionin në fuqi, që për sa i përket aftësisë kufizuar. Jam e bindur që askush nuk e njeh, askush nuk e ka informacionin se çfarë përfaqëson dhe çfarë nevojash kanë këta njerëz. Kjo do të ishte e vetmja këshill për të gjithë kandidatët, edhe kur të thon diçka, sepse në kohë fushate natyrisht na sjellin parajsën përpara nesh, por ne do të kërkojmë gjëra konkrete, e zeza në të bardhë dhe jo vetëm në të shkruar, por edhe përgjegjësi për t'i zbatuar ato në të ardhmen, duke marrë edhe nisma për të rregulluar legjislacionin, për t'u ardhur në ndihmë komunitetit dhe duke përfshirë edhe aftësinë e kufizuar. Të paktën mos na përjashtoni. Bëni një qytet gjithëpërfshirës, na bëni pjesë të shoqërisë ashtu siç ne jemi. Jo duke qenë barr, por duke na kthyer në një kontribues për shoqërinë. Me aftësi të kufizuar, por jo të paaft. Drejtësia sociale duhet të jetë jo vetëm e shkruar në letër, por pjesë e përditshmërisë së tyre.